Pas rastit të mbrëmshëm ku u gjet një foshnjë e pajetë në tualetin e raportit të internos, ende nuk janë dhënë informata të sakta lidhur me këtë ngjarje. Foshnjën e gjeti njëri nga mjekët kujdestar, i cili rastin e përcjollën në stacionin e policisë të Tetovës. Drejtori i raportit të ginekologjisë në Tetovë për televizionin 21 bën të ditur se po bën analiza dhe se pas përfundimit të tyre do të jepen informacione komplete lidhur me këtë ngjarje. Të gjitha bisedat tjera për momentin nuk mund të vërtetojmë asgjë për arsye se të gjitha analizat jenë marrë dhe pritën rezultatet. Kur do të kemi rezultate, atëherë mund të marrëm apo të japim deklaratë, të vërtetojmë apo ta demantojmë një gjë të tillë. Atë të na ka ardhë gruja me gjakosje, se ndër të tila nuk kam informatë. Organet i dinë ata punë dhe organet e kanë rastin në nëmheti. Nuk ka bë lingje. Unë nuk them, nuk ka lingje, të na ka ardhë gruja me gjakosje dhe asë zhë më temër. Sektori i punëve të brendshme në Tetovë së bashku me prokurorin publik po punojnë në hetimin e plotë të rastit. Ata thonë se trupi i pajeti foshnjës me njerë është dërguar për autopsi në mjekësin ligjore të Shkupit. Trupi i pajet i foshnjës është fotografuar dhe është dërguar shpejt për në autopsi që do të bëhet ndoshta në institutën e mjekësisë ligjore në Shkup. Policia e Tetovës në koordinim me prokurorin publik po ndërmerr masa për zgjidhjen e rastit të plot në lidhje me nëse pacienta 30 vjeçare spontanisht lindi fëmijën apo dikush tjetër e solli dhe e lanë në tualetin e repartit ginekologjik. Megjithatë, mbetet e paqartë si ka ndodhur ky rast. Dyshime thuhet se ka në atë se fëmia ka lindur i vdekur, apo ka lindur mirë dhe është lënë në tualet. Nga sektori i punëve të brendshme të Tetovës, thonë se nëse ekspertiza tregon se fëmia është i mbytur, atëherë do të merren masa ligjore ndaj atyre që kryen krimin.